Biznesmeni Renati kishte dalë atë pasdite me 3 fëmijët e tij dhe, pa imagjinuar, përfundoi poshtë një ure të vjetër betoni në skajin e qytetit. Atje gjeti pastruesen e shtëpisë së tij, Beatrica, të ulur mbi një copë kartoni të hollë. Ajo ende mbante uniformën blu të punës. Në atë çast të heshtur, gjithçka që ajo kishte fshehur për muaj të tërë dukej sikur doli në dritë menjëherë. Renati ndaloi në vend. Këmbët i mbetën të palvizshme mbi tokën e fortë dhe të lagësht, ndërsa sytë ju ngulën te gruaja përballë. Beatrica rinte drejt, me duart e bashkuara mbi preher dhe shpatullat e ngrira nga tensioni. Fytyra e saj ishte ngritur me një përpjekje të dukshme, si dikush që përgatitet për një moment të vështirë. Pranë tij qëndronin 3 fëmijë. Petri, 12 vjeç, kishte mbetur i heshtur dhe shikonte me kureshtje strukturën e vogël prej kartonit të mbështetur te muri i betonit. Ana, 9 vjeçe, u afrua pak dhe preku lehtë krahun e të atit pa thënë asgjë. Guillermi, 6 vjeç, e shikonte Beatricën drejt në sy me atë sinqeritetin e pastër që vetëm fëmijët e vegjël kanë, sepse ende nuk din të fshehin emocionet. Ata kishin ardhur aty pothuajse rastësisht. Atë mëngjes, fëmijët kishin kërkuar ta shoqëronin Beatricën deri te stacioni i autobusit pas përfundimit të punës. Ishte e shtunë dhe nuk kishte shkollë. Renati kishte pranuar pa menduar shumë, duke e parë si një shëtitje të thjeshtë familjare, por kur Beatrica doli nga shtëpia me një çantë prej pëlhure mbi shpatull dhe u kthye në cep të rrugës, diçka në mënyrën si ecte i tërhoqi vëmendjen. Koka e ulur, hapat e shpejt dhe shpatullat pak të përkulura përpara dukeshin si të një personi që nuk dëshiron të vërehet. Pa e kuptuar pse, Renati vendosi ta ndiqte nga larg me makinë. Ata kaluan një rrugë kryesore, pastaj një rrugë më të qetë dhe më në fund një shteg të ngushtë dheu që zbriste drejt viaduktit. Kur pan Beatricën të hynte poshtë urës dhe të ulej mbi kartonin e saj sikur të ishte duke u kthyer në shtëpi, Renati e kuptoi se instinkti i tij nuk kishte qenë i gabuar. Poshtë urës ajri ishte i ftohtë dhe i lagësht. Pranë kartonit ndodhej një shishe plastike pa kapak dhe një çantë e vjetër e mbështetur te muri i betonit. Afër saj ishte edhe një kuti kartoni ku dukej një pallto e palosur. Beatrica nuk e shmangu shikimin kur ai u afrua. Ajo qëndroi ashtu siç ishte, duke e pritur. Renati u ndal rreth 2 metra larg dhe shikoi përreth, kartonin, çantën, kutinë dhe grafitet në kolonat e mëdha të betonit që mbanin peshën e urës. Sipër tyre kalonin makina pa pushim dhe zhurma e vazhdueshme krijonte një sfond monoton që nuk ndalej asnjëherë. Beatrica, tha ai më në fund me zë të ulët, sa kohë ke që jeton këtu? Ajo shtypi buzët për një moment para se të përgjigjej. 3 muaj. Fjalët ranë në ajër me një peshë të rëndë. 3 muaj. Beatrica punonte në shtëpinë e tij prej 2 vitesh. Ajo mbërrinte çdo mëngjes në 6:30 dhe largohej vetëm pasi familja kishte përfunduar darkën. Përgatiste mëngjesin për fëmijët, ndihmonte Petrin me detyrat, dinte cilin ilaç i duhej anës kur kishte temperaturë dhe e dinte se Guillermi nuk flinte pa dritën e korridorit ndezur. 3 muaj duke fjetur poshtë një ure, dhe ai nuk kishte ditur asgjë. Renati ndjeu një peshë të rëndë në mendje ndërsa kujtonte detaje që nuk i kishte vënë re. Qarqet e errëta poshtë syve të saj. Duart e çara që ajo përpiqej t'i fshite. Fakti që ajo gjithmonë refuzonte ushqimin që fëmijët i ofronin në fund të ditës, duke thënë se do të hante në shtëpi. Tani ai e kuptonte se ajo nuk kishte pasur një shtëpi. Pse nuk më the asgjë, pyeti ai. Beatrica hodhi një vështrim të fëmijët përpara se të përgjigjej. Sepse nëse do ta dinit, ndoshta do të më kishit larguar nga puna. Jo, kjo nuk është e vërtetë, tha ai menjëherë. Ajo tunte kokën lehtë. Shumë njerëz mendojnë se një punonjëse pa shtëpi është problem. Mendojnë se ajo sjell të lashe ose nuk është e qëndrueshme. Unë kisha nevojë për këtë punë. Ai heshti për një moment, sepse thellë brenda e dinte se ajo kishte një arsye për ta menduar kështu. Por paga jote duhet të mjaftonte për qiran, tha ai. Çfarë ndodhi? Beatrica hapi duart mbi preher. Unë nuk merrja gjithë shumën që ju paguanit. Renati u vrejnë. Si është e mundur? Çdo muaj paga vinte në një zarf, shpjegoi ajo. Dhe shuma filloi të zvogëlohej pak nga pak. Në fillim ishte pak më pak, pastaj më shumë, derisa një ditë ishte pothuajse gjysma. Ajo tregoi se kishte mbajtur shënime në një fletore të vogël, çdo datë, çdo shumë. Pyeta një herë personin që ma dorëzonte, vazhdoi ajo.
por më tha se ishte shumë e saktë dhe se unë po ngatërohesha. Renati ndjeu një ndjesi të ftohtë në kraharor. Kush ta dorëzonte zarfin? Beatrica e shikoi drejt. Zonja Kristina. Emri mbeti pezull në ajër. Kristina kishte punuar për të për më shumë se 20 vjet dhe merrej me pagesat dhe administrimin e shtëpisë. Ai nuk kishte dyshuar kur në të. Papritur, zëri i Guillermit theu heshtjen. Beatrica ti fle këtu? Ajo e pa djalin dhe fytyra i u zbut pak. Po. Djali shikoi kartonin dhe pastaj u kthye tek ajo. Por këtu është ftohtë. Syt e Beatricës u mbushën me shkëlqim. Kam një batanie në çantë, tha ajo ngadalë. Ana u afrua dhe vendosi dorën mbi krahun e saj me kujdes. Petri qëndronte pak më prapa, duke parë gjithçka me një seriozitet të pazakontë për një djalë të moshës së tij. Renati u përkul pak për të ulur në të njëjtën lartësi me të. Dua të më tregosh gjithçka, tha ai qetë. Që nga momenti kur paga filloi të ndryshoj. Ajo hezitoi për një çast. Nuk do të më largoni nga puna? Jo, tha ai me vendosmëri. Ti nuk ke bërë asgjë të gabuar, ti thjesht ke bërë gjithçka për të mbijetuar. Beatrica mbylli syt për një moment. Kur i hapi përsëri, në fytyrën e saj dukej një ndryshim i vogël, sikur një pjesë e barrës që kishte mbajtur brenda po fillonte të çlirohej. Ajo mori frym thellë dhe filloi të tregonte. Unë jetoja në një dhomë të vogël në një pension rreth 40 minuta larg nga këtu. E paguaja qiran çdo muaj pa vonesë për pothuajse 2 vjet, që nga dita kur fillova të punoja në shtëpinë tuaj. Por kur pagat filluan të paksoheshin, u përpoqa të kurseja gjithçka që mundja. Hoqa dorë nga shumë gjëra, por një ditë thjesht nuk mjaftonte më. Ajo uli syt drejt kartonit mbi të cilin ishte ulur. Dhe kështu përfundova këtu. Dhoma ishte e vogël, por ishte e imja. Ishte e pastër, ishte e sigurt. Kur shuma e zarfit filloi të zvogëlohej, fillova të shkurtoja gjërat të tjera më parë, ushimin, transportin, çdo gjë që mund të reduktohej. Por erdhi një moment kur nuk kishte më asgjë për të prerë dhe qiraja u bë më e madhe se ajo që merja. U përpoqa të flisja me pronarin e pensionit, i kërkova pak kohë, ja shpjegova situatën, por ai tha se nuk mund të priste. Më dha 15 ditë për t'u larguar. Renati dëgjoi çdo fjalë pa ja hequr syt nga fytyra. Petriti ishte afruar dhe qëndronte pranë të atit, duke dëgjuar me të njëjtin përqendrim. Ana mbante dorën mbi krahun e Beatës në heshtje. Genti ishte ulur në tokë pranë këmbëve të saj, me gjunjët e mbledhur dhe fytyrën të ngritur lart, duke dëgjuar gjithçka. U përpoqa të gjeja një vend tjetër, vazhdoi Beata. Shkova në shumë dhoma me qira, por kudo kërkonin 2 muaj depozit paraprakisht dhe unë nuk mund ta mblidhja atë shumë me atë që po merja. I kërkova ndihmë të 1 ore, por edhe ajo kishte vështirësi dhe nuk kishte hapësirë. Shkova në një institucion që ndihmon njerëzit në këtë situatë, por lista e pritjes ishte shumë e gjatë dhe unë kisha nevojë për një vend atë javë. Ajo mori frym thellë para se të vazhdonte. Kështu, në ditën e 15, kur afati mbaroi, mora çantën time me aq sa mund të fusja brenda dhe erdha këtu. Nën këtë orë është e mbuluar dhe e kisha parë shpesh kur shkoja në punë. E dija që të paktën do të më mbronte nga shiu. Heshtja që pasoi ishte e rëndë. Renati qëndroi i palvizur me mendjen të mbushur nga imazhi i Beatës që kalonte çdo ditë në atë orë, në rrugën drejt shtëpisë së tij, duke e parë atë vend si një mundësi të fundit nëse një ditë do t'i duhej. Qëndrove këtu 3 muaj vetëm, pyeti ai më në fund. Vetëm, u përgjigj ajo me një qetësi që vinte nga pranimi i një realiteti të vështirë. Ditën punoja. Natën kthehesha këtu. Përpiqesha të mbaja gjithçka njësoj, uniformën e pastër, orarin e saktë, punën e bërë mirë. Uniformën e laja në një çezm pak më tutje dhe e lija të thahej mbi një copë kartoni gjatë natës që të ishte gati në mëngjes. Nuk doja që askush të kuptonte, sepse e dija se nëse e kuptonin, do të ishte fundi i punës sime. Petriti bëri një hap përpara dhe pa të atin drejt në sy. Baba, si është e mundur që zonja Kristina mbante paratë e saj dhe askush nuk pa asgjë për 2 vjet? Renati nuk u përgjigj menjëherë. Ishte pyetja e duhur. Ai u kthye nga Beata. A ke ndonjë provë për shumën që merje? Regjistrimet që përmende, ai fletore me vlerat? Beata pohoi me kokë, zgjati dorën dhe hapi çantën e saj prej pëlhure.
Nga brenda nxori një fletore të hollë me kapak blu, me cepat e përkulur nga përdorimi, dhe ja zgjati Renatit me të dyja duar. Ai e mori dhe e hapi. Në çdo faqe kishte një datë, një shumë dhe një firmë për marrjen e parave. Muajt e parë kishin të njëjtën shumën e saktë që ai firmoste çdo muaj në listën e pagesave. Pastaj, duke filluar nga një muaj i caktuar, vlera filloi të binte, fillimisht pak, pastaj më shumë, pastaj shumë më tepër. Renati i ktheu faqet ngadalë. Sa më shumë lexonte, aq më shumë forcohej ndjesia e ftohtë në gjoks. Unë kur nuk kam firmosur këto shuma, tha ai me zë të ulët. E di, u përgjigj Beata qetësisht. Prandaj kisha frikë të flisja. Nëse ju nuk e kishit firmosur dhe parat dilnin gabim gjithsesi, atëherë dikush brenda strukturës suaj kishte akses në gjithçka dhe e dinte saktësisht çfarë po bënte. Ajo heshti një çast. Dhe unë isha thjesht punëtorja e shtëpisë që flinte në një orë. Askush nuk do të më besonte para se të besonte atë person. Ana hoqi dorën nga krahu i Beatës dhe pa të atin me sy serioz. Genti qëndronte ende i ulur me mjekrën mbi gjunjë duke parë fletoren në duart e Renatit. Renati e mbylli me kujdes fletoren. Pse nuk erdhe direkt tek unë kur filloi kjo? Pyeti ai. Beata mori një sekond për t'u përgjigjur. Sepse zonja Kristina më tha se ju e kishit autorizuar uljen e pagës. Dhe se nëse vazhdoja të ankohesha, ajo do të fliste me ju për sjelljen time në shtëpi. Renati e pa gjatë. Në shikimin e Beatës kishte një qartësi të fortë, qartësinë e dikujt që kishte kaluar diçka shumë të vështirë dhe kishte vazhduar të ngrihej çdo mëngjes për të bërë punën e saj, sikur asgjë të mos kishte ndodhur. Eja me ne tani, tha ai më në fund. Beata u step. Zotëri Renat, unë nuk mundem thjesht. Mundesh, e ndërpreu ai me butësi. Ti punon për mua. Dhe ajo që të ndodhi është pjesërisht pasojë e një dështimi tim për të kontrolluar atë që duhej të kontrolloja. Nuk do të lë këtu. Petriti u afrua dhe tha me seriozitet, gjithsesi, ne kemi nevojë për ty për mëngjesin nesër. Beata e pa për një moment. Një buzëqeshje e lehtë u shfaq në cepin e buzëve të saj. Ndërkohë, Genti u ngrit, mori çantën e saj me të dyja duart dhe tha me vendosmëri, unë e mbaj. Çanta ishte më e rëndë nga sa priste dhe ai u anua pak nga pesha, por nuk e lëshoi. Beata e pa dhe një lot i vetëm i rëshiti në faqe. Renati i zgjati dorën. Ajo e pa për një moment të gjatë, pastaj e kapi dhe u ngrit. Para se të largohej, hodhi një vështrim të fundit drejt kartonit ku kishte fjetur për 92 ditë. Pastaj u kthye përpara dhe nuk pa më pas. Në fund të dokumentit ishte emri i zonjës Kristina si përgjegjëse për regjistrimet financiare. Por më poshtë kishte edhe një emër tjetër, si autorizues. Ishte pikërisht ai emri i dytë që duhej parë me kujdes për të kuptuar madhësinë e asaj që po ndodhte. Petriti u përkul pak përpara nga sedilja e pasme e makinës. Nuk tha asgjë. Sytë e tij kalonin nga Beata te Jati dhe përsëri te Beata, duke ndjekur bisedën me atë përqendrim serioz që kanë fëmijët kur kuptojnë se të rriturit po flasin për diçka të rëndësishme. Ke pasur frikë të ma tregosh këtë, apo jo? Tha Renati më në fund. Nuk ishte akuzë, ishte vetëm një konstatim i qetë. Po, u përgjigj Beata pa hezitim. Sepse ai emri i dytë është i një personi që ju e shihni shpesh. Nuk e dija si do të reagoni. Nuk e dija nëse do të më besonit apo nëse do të mendonit se po shpikja diçka për t'u mbrojtur. Renati heshti për një moment. Unë nuk jam ai lloj njeriu, Beata. Ajo e pa drejt në sy me një sinqeritet të qartë. Me gjithë respektin, zoti Renat, unë nuk mund ta dija këtë para sotit. Unë e dija që ju ishit një punëdhënës i drejtë dhe i respektueshëm, por është ndryshe kur dikush që ka besimin tuaj për shumë vite vihet në dyshim nga një punonjëse që flen në një orë. Renati nuk kishte asgjë për të kundërshtuar. Ajo kishte të drejtë. Makina vazhdoi rrugën në heshtje. Ndërsa kalonin rrugët e qytetit, ai filloi të shite gjithçka ndryshe. Shtëpitë e mëdha me kopshte të rregulluara, rrugët e pastra, portat elektrike që hapeshin ngadalë. Ishte e njëjta rrugë që ai bënte çdo ditë për t'u kthyer në shtëpi. Por atë pasdite kishte një peshë tjetër. Sepse pranë tij ishte një grua që për 3 muaj kishte kaluar çdo mbrëmje nga ai lagje për t'u kthyer te një copë kartoni në një mbikalim. Dhe ajo grua nuk ishte një e huaj. Ishte personi që çdo mëngjes përgatiste mëngjesin për fëmijët e tij.
Ajo që dinte ku ishte çdo ilaç në shtëpi. Ajo që dinte oraret e shkollës, emrat e mjekëve dhe mënyrën si Petriti dhe Ana preferonin të palosej rrobat e tyre. Kur makina u ndal në garazh, zhurma e portës e zgjoi Gentin. Ai hapi syt i hutuar për disa sekonda. Ana i vuri dorën në shpatull me kujdes. Arritëm në shtëpi. Ai pa përreth, pa Beatën dhe u kthjellua menjëherë. A do të qëndroj Beata këtu? Pyeti ai. Renati u përgjigj para se Beata të mund të thoshte diçka. Po. Do të qëndroj. Genti tundi kokën i kënaqur, sikur të kishte marrë përgjigjen që priste. Ai doli nga makina, mori çantën e Beatës me të dyja duart dhe hyri në shtëpi me një seriozitet të plotë. Petriti zbriti gjithashtu në heshtje. Kur kaloi pranë Beatës të hyrja e garazhit, ai ndaloi për një moment dhe tha me zë të ulët, mirë se u ktheve. Pastaj hyri brenda pa pritur përgjigje. Beata mbeti për një çast në hyrje, duke parë derën nga ku kishte hyrë Petriti. Renati qëndroi pranë saj. Hyr, tha ai më në fund. Ka një dhomë në fund të shtëpisë që nuk përdoret. Do të rish atje derisa të rregullojmë gjithçka. Ajo hyri në shtëpi dhe mënyra si kaloi pragun atë natë ishte krejt ndryshe nga mënyra si hynte çdo mëngjes për punë. Në mëngjes ajo hynte me uniformë dhe me mendjen të detyrat e ditës. Atë natë ajo hyri si dikush që pas shumë kohësh po hynte në një vend të ngrohtë dhe të sigurt. Renati i tregoi dhomën. Ishte e thjeshtë, një krevat dopjo, një dollap prej druri dhe një dritare që shite nga kopshti. Beata qëndroi në prag dhe pa krevatin për disa sekonda. Renati, që ishte pas saj, vuri re diçka të vogël, supet e saj u ulën lehtë, sikur trupi i saj më në fund po lëshonte një peshk të padukshme që kishte mbajtur për shumë kohë. Do të sjell disa rroba të pastra, tha Ana nga dera me një vendosmëri të qetë. Kam një bluzë të madhe që mund ta përdorësh për pijame. Ti nuk ke pse, filloi Beata. Unë dua, tha Ana dhe u largua menjëherë përpara se të dëgjonte ndonjë kundërshtim. Renati priti derisa ajo të largohej dhe pastaj mbylli derën pjesërisht. Mund të ma tregosh foton tani? Pyeti ai. Beata vendosi çantën mbi krevat, nxori telefonin e saj dhe hapi galerinë. Pastaj ia zgjati. Në ekran ishte një fotografi e një dokumenti të printuar. Në krye ishte emri i kompanisë së Renatit. Në mes një tabel me data dhe shuma. Dhe në fund një nënshkrim. Renati e pa për disa sekonda. Nuk ishte nënshkrimi i Kristinës. Ishte nënshkrimi i Mauricit, partnerit të tij në kompani prej 8 vitesh, një njeri që kishte qenë në çdo mbledhje, në çdo drek biznesi, në çdo vendim të rëndësishëm. Ku e more këtë? Pyeti ai pa e hequr shikimin nga telefoni. Ishte në tavolinën e sallës së mbledhjeve, tha Beata. Hyra për të mbledhur gotat dhe e pash dokumentin. E kuptova çfarë ishte dhe bëra një foto. Renati ja ktheu telefonin ngadalë. Atë natë ai nuk fjeti. Ai hapi laptopin dhe filloi të kontrollonte raportet financiare të kompanisë. Krahasoi datat, shumat dhe regjistrimet. Sa më shumë kontrollonte, aq më shumë gjëra dilnin në dritë. Nuk ishte vetëm paga e Beatës, kishte edhe lëvizje të tjera të vogla që, të marra veç mas, nuk binin në sy. Por së bashku përbënin një shumë të konsiderueshme. Në mëngjes, Beata u zgjua herët si gjithmonë. Kur Renati hyri në kuzhinë, tavolina ishte gati. Kafeja ishte përgatitur. Gjithçka dukej njësoj si çdo mëngjes tjetër. Por kishte një ndryshim të madh. Ajo kishte fjetur në shtëpi. Ti nuk duhet të zgjohesh e kaq herët, tha ai. E di, u përgjigj ajo. Por desha. Renati u ul në tavolinë. Sot do të flas me avokatin tim. Duhet të formalizojmë gjithçka që më ke treguar. Beata u mbështet në banak. A mund të kem probleme sepse nuk fola më herët? Jo, tha ai menjëherë. Ti je pala e dëmtuar. Ai heshti për një moment dhe pastaj shtoi, dhe gjithçka që duhet të kishe marrë do të paguhet plotësisht. Beata e pa për disa sekonda. Ju nuk keni pse të bëni më shumë se që ju detyron ligji. E di, tha ai. Por dua të bëj atë që është e drejtë. Në atë moment Petriti hyri në kuzhinë me flokët e çrregulluar. Ka bukë me djath? Pyeti ai. Beata hapi furrën. Kishte. Ai mori një dhe pastaj e pa me kujdes. Fjetë mirë?
Po. Krevatet në dhomën e pasme janë të mira, tha ai me seriozitet. E di sepse një herë kam fjetur aty. Beata buzëqeshi lehtë. Pak më vonë Ana zbriti dhe e përqafoi pa thënë asgjë. Pastaj Genti erdhi me çantën e Beatës në dorë. E ruajta për ty gjithë natën, tha ai me seriozitet. Beata u ul para tij dhe i preku flokët me kujdes. Faleminderit, Genti. Renati i shikoi të katërt në kuzhinë dhe ndjeu diçka të qetë të vendosej brenda tij. Sepse për herë të parë pas shumë kohësh, diçka që kishte qenë e gabuar po vijej më në fund në vendin e duhur.